sa ju ka orë fatura e rrymës për këtë muaj? 189 euro. A ju ka orë ma shtrajt se irave tjera? Pa tjetër. E qëfar mendimi ke? Po, mendimi më është që në kohën e padurë kjo është bu. Se është do është ma herët të me bënë nëse është që shpëthojnë të ashërrima ma e lirë në vru. Po musë për ma mërë menja, heq. Po problemi nuk është atë. Problemi është që zëreja nuk i ka këqyrë humbje teknike edhe vjedhjet. Ato përbojnë dikon 40% mosës. Ta shna krejtë për pagujmë edhe për këtë hajni, edhe për veri, po më duke që pak e te për të shtë. Mu më gavarë si herë dhe tjera, se nuk hargjoj 9-700 e poshtë. Maksimum më ndihun rrë 600. Për besë, mu e besë me plakën jam, 7 euro, nuk isha shumë. Po se kemi shurëzur, e kemi kursyën maksimum. 65, njëtë ka orë. Njëtë, nuk me rritje, halo. Halo, së me rritje. Me të regu drejten, ma pak se mu në kanonë. Shruat pyqe, edhe këto që i paguj shumë jam. 32 euro ku pagujten, kur shpisimi, këtë nuk ka regull. Po që ka me bo këta tjerve, që i ka 3 fesh, kjo është tërë për mendoj. Kjo është hajni, dhe mendoj që qeveria duhet me hije këtë mos, se një pishonë në do pleq, 100 euro e me kam pizion, 170 euro. Dhe më thonë, kjo është hajni për muhe, duhet me mos e qëtar, nuk kam paga. Të kishim pos paga, ajdajle. Kështu që duhet me mos e me hije këtë tarif që jo shumë e madhe. Dikur që ka të ornat mira, nuk e hedon. Edhe une, për shemëll, jetë të jashtë me full drejtë. Edhe ve dy avë ose ve një mujë. Mirë po e kam familjen e madhe këtu, ata jetojnë dhe punojnë qëtu. Edhe i marën dikun 200 derin 320 euro në mujt rrogë mesatare. Kur t'ja jepsht e 100 euro, se është e vërtit që e pagun rrymën, 100 euro rrymë, edhe dikur që e pagun qira, ku me jetu nga popli shkrit? Ende nuk. Nuk ka alë që adio. Definitivisht mujtë të krasoj me shumë shtetet tjera ku jetoj edhe ku mjetua, rrymat të neka qenë edhe vazhdojnë me qenë, pra ta që shpenzojnë me kujdes dhe në 800 kW, dhe thote është një blok tarif shumë arsyshme. Diku unë malëzhi ka loj një ko në Amerikë një tjetër, po kushtimi është te i masë i ndryshëm. Këtu të ne është ko gjatë, së është rajtu unë komponuar shumë konë prejnë elektronet tutje me prodhu, një kilovat është punë e ranë, nuk është. E me shpenzuëm na për hajgare, shpenzuëm pa në i kujdesë.